tisur nga Spitali i Durrësit me anë të një ambulance në portin e peshkimit. U tha se ka ndruar jetë. Në fakt, jo. Dëshmitarët e kanë konsideruar se ai ka ndruar jetë, por ai është marrë dhe shquar në spital dhe është gjallë. Nuk ka vdekur, por ditën e sotme i kanë amputuar këmbën, pra njërën këmbë ja kanë prerë. Çfarë ka ndodhur me të përtej tentativës për të fshehur ngjarjen të Spitalit të Durrësit të Ministrisë së Shëndetësisë? Tani ka qenë në Spitalin e Tiranës, pra dërguar nga Spitali i Durrësit për një protezë vaskulare që ai do duhet të vendoste. Më tej është dërguar në Spitalin e Durrësit ku ka qëndruar për një kohë të caktuar dhe vetëm përpara 2 ditësh ai është dërguar me ambulancë në këtë vend. Ky vend është vetëm 30 metra larg detit. Pra është brenda portit të peshkimit të Durrësit. Çfarë ka që nuk shkon me deklaratën e Spitalit të Durrësit shpërndar nga Ministria e Shëndetësisë e Tiranës? Aty gënjejnë kur thonë se kanë komunikuar me familjar, i kanë dhënë destinacionin dhe me destinacionin ambulanca e ka çuar këtë person në atë vend. Gënjejnë publikisht, mashtrojnë publikisht. Sepse në atë vend nuk ka familjar, nuk ka shtëpi, nuk ka njerëz që jetojnë. Është brenda portit të peshkimit të Durrësit. Për të hyrë në të do duhet kalosh të paktën 2 vende që duhet të kalojë ambulanca apo çdo makinë thjesht, ku duhet vendosësh kartën që të ngrihet trau. Ka tra. Pra për ata cilët janë njerëz të thjesht që hyjnë brenda, do të kenë një çip për të hyrë brenda. Ministria e Shëndetësisë ka thënë që ne kemi çuar tek një familjar. Pra familjari ka dhënë adresën dhe e kanë sjellë në destinacion. Ktu është porti i Durrësit? Ja, familjari nuk ka këtu, si më të sjellë ky familjari këtu në port. Këtu nuk jeton njëri, këtu është port peshkimi. Këtu është port peshkimi. Pra ambulanca e ka sjellë thjesht për ta braktisur nga ajo çfarë fakte tregojnë dhe duket fare largët edhe rruga. Pra këtu jemi brenda portit, e cila të çon pra drejt rrugës kryesore dhe këtu nuk ka banesa, nuk ka familjar, është vetëm porti, se si punon dhe funksionon puna këtu. Ju e shikoni fare qartë, ka disa hyrje, të cilat do duhet që edhe personat që hyjnë të kenë çipin, sepse janë edhe këto ndalesa që për të bërë që të hyjet brenda portit dhe më pas të dilet, por duket fare qartë që Ministria e Shëndetësisë gënjen